11 shqiptarë u kthyen nga Izraeli në Shqipëri në orët e para të këtij mëngjesi përmes një fluturimi të organizuar nga Malizi. Ministria e Jashtme është në kontakt edhe me ministritë e vendeve të tjera të rajonit, thuhet në një njoftim, për t'i ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve që kërkojnë të kthehen në vendin e tyre. Kujtojmë se mbrëmjen e së dielës mbërriten në vend 40 shqiptarë të cilët jetonin dhe punonin në Izrael, mes të cilëve edhe shtetas nga Kosova e Maqedonia e Veriut, të cilët u pritën nga ministri i Jashtëm Igli Hasani. Shqiptarët që po kthehen tregojnë edhe se sa e vështirë është situata në Izrael. Në këto ditë të veçanta që po kalon Izraeli, ishte shumë e vështirë për mua. Edhe mendimin e Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë, ambasadën shqiptare këtu në Izrael, neve na ban të mund që të udhtojmë drejt Shqipërisë. Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë që të më kanë ndjekur gjithë kohë se gjendje dhe më kanë ndihmuar për këtë gjë. Ambasada shqiptare këtu në Izrael më ndihmoi shumë, edhe po kthehemi për në Shqipëri, ju falenderoj. Ambasadën, falenderoj shtetin shqiptar,